Me 40 vjet burgim gjithsej janë dënuar 4 nga 5 të akuzuarit në rastin e dhunimit të 11 vjeçarës, ndërsa Shkëlqim Kamberi është liruar nga akuza në munges të provave. Në njoftimin e gjykatës themelore të Prishtinës, departamenti për të mitur, thuhet që trupi gjykues ka bërë rikualifikimin e veprave penale dhe ndarjen e dispozitave për të përcaktuar përgjegjësin penale për secilin nga personat e akuzuar. Ekrem Recepi është shpallur fajtor për veprën penale dhunimi dhe ndaj tij është shqiptuar dënim me burgim në kozgjatje prej 15 vjetve. I mituri GS shpallur fajtor për veprën penale dhunimi dhe për veprën penale keqpërdorimi fëmijëve në pornografi dhe është dënuar me dënim me burgim për të mitur në kozgjatje prej 8 vjetve. I mituri GR shpallur fajtor për vepra penale dhunimi, keqpërdorimi fëmijëve në pornografi dhe veprën penale ndihmë në kryerjen e veprës penale dhunimi dhe është dënuar me dënim me burgim për të mitur në kozgjatje prej 9 vjetve. I mituri GJ shpallur fajtor për veprën penale dhunimi dhe veprën penale keqpërdorimi fëmijëve në pornografi dhe ndaj tij është shqiptuar dënimi me burgim për të mitur në kozgjatje prej 8 vjetve. Trupi gjykues në fund të këtij procesi gjyqësor, sipas njoftimit të gjykatës, nuk ka gjetur që e dëmtuara të ketë qenë trafikuar apo viktime veprës penale të trafikimit me njerëz. Ndërkohë mbrojtja ka paralajmëruar se do të shfrytëzojnë të drejtën e ankesës në shkallën e dytë. Pas pranimit të akt gjykimit në formë të shkruar, ne si mbrojtje do ta shfrytëzojmë të drejtën tonë për ta apeluar vendimin në gjykatën e apelit. Rasti i cili tronditi opinionin publik kishte ndodhur vitin e kaluar. Sipas aktakuzës, vajza 11 vjeçare ishte dhunuar seksualisht për shtator në lagjën Arbëria të kryeqytetit. Personat ishin arrestuar 2 ditë pas raportimit të rastit, ndërsa dorëheqje kishte dhënë nga pozita e drejtorit të përgjithshëm të policisë, Samedin Mehmeti.